Me rastin e 10 vjetorit e fillimit e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës i cili ndërmetsohat nga Bashkia Europiane në Bruxelles vlerësojnë për Tanjugun se procesi gjatë dekadës e më pashme solli ndryshimet e vërteta kur bëhet fjalë për jetën e përditshme të njerëzve në rajon. Pas 10 vitesh, dialogu është koha për të ecur për parë dhe për të quar procesin e një fund të sukseshëm, tha zëdhënësi Bashkisë Europiane Petar Stanu. Stanu kujtoj se përfaqësuesi special i Bashkisë Europiane Miroslav Lajçak ishte në Beograd dhe Prishtinë javën e kaluar dhe sa i mori garancin nga të dy palët se ekziston dëshira për të vazhduar përfshirjen e procesin e normalizimit të marrëdhënieve cilin ndërmetsohet nga Bashkia Europiane. Gjatë 10 viteve të dialogut, rezultati me konkret ishte në nënshkrimi i marrëveshjes së Brukselit në vitin 2013, e cili megjithatë nuk është zbatuar nga pala Prishtinës deri më sot kryesisht në pjesën e formimit të Bashkisë së Komunave Serbe. Kryetari i Kuvendit të Serbisë Ivica Dačić deklaroi se Beogradi kurrë nuk ka hequr dorë nga pozicioni se nuk mund të ketë progres në dialogun me Prishtinën derisa të përmbushen detyrimet nga marrëveshja e Brukselit dhe të formohet Bashkia e Komunave Serbe. Dačić tha për TV K1 se është mirë që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i vuri në dukje këtë përsëri gjatë takimit me të dërguarin special të Bashkimit e Europian për dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak, dhe kështu bëri të ditur se Beogradi nuk ndryshon pozicionin e tij në dialog se ai do të insistoj në atë, ai vlerësoi se Bashkia Europiane ka standardet e dyfishta dhe përmendi si shembull zgjedhjet e fundit në Kosovë të cilat kujtoi ai u mbajtën për herë të parë pa vëzhgues të huaj dhe pa misionin e OSB-s. Drejtori i Qendrës për Stabilitet Shoqëror Ognjen Karanović tha për Kosova Online me rasin e 10 vjetorit që nga fillimi i dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë se kur besimi në perëndim politik të piqet se kompromisi mund të arrihet vetëm duke respektuar interesat si të Beogradit dhe të Prishtinës, por edhe për të kënaqur interesat e veta, mund të pritet që dialogu politik të ketë një perspektivë. Vështërësia thelpsore në dialogun e Brukselit midis Beogradit dhe Prishtinës me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian qëndron në mosgatishmërinë dhe mungesën se çdo dëshirë nga ana palës shqiptare për të arritur një kompromis, tha Karanović. Sipas mendimit të tij, ardhmja e dialogut në Bruksel nuk është shumë e ndritshme. Nëse mbështetja për një narrativ të cili vazhdon se Serbia duhet të humbasë absolutikisht gjithçka dhe të njohë vetëm pavarësinë e Kosovës dhe sjellja aktuale e negociatorëve dhe ndërmjetësuesve të Prishtinës në këtë dialog tregon se ata nuk e ndryshojnë atë narracion, atëherë ky dialog nuk do të ketë asnjë të ardhme, tha Karanović. Sekretari i përgjithshëm i Kuvendit të Serbisë Veljko Odalović u bëri thirrje bashkisë ndërkombëtare që të detyrojnë Prishtinën të hapë arkivat e UÇK-s në mënyrë që të zbulohet përfundimisht fati i personave të zhdukur në Kosovë. Ai theksoi se këta njerëz nuk humbën në pyll, por u rrëmbyen shumica u tyre, likuiduan brutalisht dhe pyetja është se ku janë trupat. Si shtoi Odalović si mysafir në radio televizionin e Serbi, asnjë konflikt në Ballkanin në historinë e fundit nuk ka filluar sepse ne donin të luftonin me njëri tjetrin dhe sepse nuk mund të jetonim së bashku. Gjithmonë kanë qenë interesat e dikujt që shkaktoi dhe mbështeste këto konflikte. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa pjesërisht pranoi ankesat e subjekteve politike Nisma Jon, Unioni Social-Demokrat dhe Partia Re Demokratike në lidhje me rezultatet përfundimtare të shpallura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për zgjedhjet e 14 shkurtit, raporton Ekonomia Online. Paneli zgjedhor vendosi të anuloj votimet për subjektet politike boshnjake në komunat e mëposhtme Zubin Potok, Shtërpse, Rani Lu, Graçani, Spartesh, Klokot dhe Novo Brdo. Votat e partive politike Komuniteti i Bashkuar Adriana Hoxhës dhe Koalicionit Vakat gjithashtu u anuluan pjesërisht për subjektet politik Komuniteti i Bashkuar Adriana Hoxhës. Votat në Zveçan, Leposavić dhe Mitrovicën e Veriut u anuluan. Në Leposavić votat për koalicionin Vakat u anuluan.
Panili zgjedhuar për ankesa dhe parashtresa pranoi ankesën e Albana Bityqit nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe ktheu votat nga 8 qendrat e votimit për rinumrim. Në të njëjtën kohë paneli zgjedhoi refuzoi ankesën e Meliza Haradinaj Stublajt nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila kërkoi një rinumrim të votave në qendrën e votimit në komunën e Dragashit, si dhe të ish deputetës e LDK-s Liria Kajtazi, e cila pretendoi se në 5 vend votimi ishin të pa rregull dhe shkelnin procesin zgjedhor. Deputeti Aliancës për Kosovën e Re, Jetlir Zyberaj, gjithashtu paraqiti një ankesë pranë panelit zgjedhor duke pretenduar vjedhjet e votave, por gjithashtu ajo u refuzua, të cilën Zyberaj e vlerësoi si skandal, duke theksuar se ai tani vendos të gjitha shpresat e tij në zyrën e prokurorit politik. Profesori i Universitetit Muhammed Hamiti thot se ai personalisht nuk do të donte që ambasada Kosovës të ishte në Jerusalem, por shtoi se kjo varet nga vendi pritës ku do të vendoset misioni diplomatik. Daniel Server gjithashtu duhet të di atë shkroi Hamiti në Facebook duke përgjigjur Serverit, i cili shprehu mendimin se nuk është e nevojshme të hapet ambasada Kosovës në Jerusalem. Në Serbi, sipas të dhënave të fundit të qeverisë, 1.651.293 dozat e vaksinës së koronavirusit janë dhënë deri më tani dhe 620.853 njerëz kanë marrë dozën e dytë. Serbia është bindshëm e para në rajon për sa i përket numrit të vaksinave dhe revaksinuar për milion banor. Përndryshe, sot kanë mbërritur në Serbi 28.080 dozat të reja të vaksines Pfizer-BioNTech, të cilat u dorëzua në institutin Torlak. Moti sot do të jetë me diell dhe i freskët. Temperatura më ulët e ditës do të jetë -5, kurse ajo më e larta deri në 13 gradë Celsius.